në Skoligi, ky princi i Mirditës, Gjon Marka Gjoni, Biriti, Kolbi Mirakaj, i cili ka një histori të ndryshme, këta kur u prish qeveria e Verorgjës me Titon, tyre u ngjatë shpresë e madhe, dhe filluan të shkruajnë Titos, edhe t'i bëjnë thirrje Titos që të pushton të Shqipërinë të hiqte jashtë, të hiqte regjimin e Verorgjës. Dhe filluan të hedhin idenë krimi dhe këta të një shteti pa kufi me Jugosllavinë, me një marrëdhënie të privilegjuar e tjera e të tjera. Gjëja kishë bërë Verorgja dera tjera. Gjëja kishë bërë Verorgja. Prandaj thash që esat jo jam mos u trëm se. Jo, esat pasha këtë, domethënë në një mënyrë më natyrisht, më të reduktuar, kjo ky rikthehet